është natë. Genti pasi ka mbaruar punë të shtëpis, po lexon librin e tij të preferuar që e keni, është e keni për këtë Gentin apo? Po, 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 për ty. Po lexon librin e tij të preferuar që është Rrëfimet e Cubit. Faqa 842. Ndërko pa pritur, në këto orë të vonë të natës, dy djemët e tjerë kanë shkuar, kanë dalë në pub të pinë, për shembull në një lokal të rastishëm të trikotazhi. Edhe, Genti është vetëm, shfrytëzon këtë rast, ajo e cila Gentin e shef për mas, Cubi, që çoçka me Gentin, vjen dhe të gjorin Gent, ashtu të vetmuar si ç'është, tenton të afus në këthetrat e saj. Të shohim se si të shkoj situata. Vjen Cubi natën vonë. Genti, ti druhesh më shumë se që mund të thonë të tjerët. Cubi, Genti të pëlqen çdo ditë më shumë. Çapës. Erda. Çfarë do këtu ti më? Po më qata të dy nuk janë. Ik në shtëpi. Jo më jo, pse? Ik, ti do të bëj atë. Shkon shtëpi, ik në shtëpi. O Genti nuk ka njerëj, pse mos ta shfrytëzojmë pak? Çata shfrytëzojmë, çata shfrytëzojmë. Intimitetin. Çaj intimitetin, më një tezi, po si hyre një herë. Kam bër kopje Chelsea. I bër kopje Chelsea, raft pika, tu thaf dorë, me cilën dorë? Jo. Hajde, ja pik gas. Ja, hajde, ja pik gas. Cupi, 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 sigurisht. Shiko. Jo. Po ta marrni vesh plakat e lagjes, Juli dhe Albano, tu bëhet nami, të lutem shumë. Genti nuk më intereson fare asnjë. Asnjë gjë, edhe di çfarë, po fillova të bësh kështu një herë do t'ia fund lindjes. Po ç'a lidhë me nëse jemi zgjidhur akoma, ç'a lidhë thua më kush? Po ç'si kam, edhe të pa lidhur ia fund lindjes. O Cubi, po të lutem, po të lutem më se po të lutem, o dëgjoj, o o Genti, kam vetëm nevojë për pak dashuri. Po jo, më ç'a pak dashuri, më fare, më fare, fare. Vetëm flasën çokoladat këtu. Vëni mo. Ha? Pse ta ka? E ndërdoj në qafë kjo goca që o Genti. Mua? Po. Po i masja pak tensionin që Gentit. Po pse qaj dhëm zemra e? Po ti... Qa ke ta kanë vjedh krevatin, shko fri gjumë. Lojdi... Po që nga sikur për një të dashur o Genti. Jo, me të keqe gjaci, mos e keq kupto, ne po bëni mua bet. Po pas ke që me rëndur e Genti. Po me të keqe gjaci me. Dhe gjokë të mërë, Genti. Dhe gjokë. A shef që më bërë? E shikon që më bërë? E shikon që më bërë? Genti, thjesht dua pak dashuri, ta vendosësh pak kraun këtu dhe të më dhurosh dashuri. Ku ta vendos kraun më? Ku? Këtu më këtu. Po pëse qash aty? Thjesht këtu një pak dashuri. Dhe gjokë, Genti, janë zë një laj. Ajde, u gjenë këtu tani. Dhe gjokë, për rastësisht, mund të amari vishta Albano me Julin. Që ti me Cubin, që ti me Cubin, qëfar? E kufton ti? Qa ku bunë me Cubin, qa? O jo, kush të jasë? Gjatë e mund, se ju puqi puqi. Qa përke qëtë? Gjo, keqen gjagji, keqen gjagji. Ha qa ke përton? Gjo, ajo që peti, nuk është asgjë. Pastaj qa do t'i thuash, ju ulit edhe Albanos ti mos ja thuajt. Keqen gjagji gjenë. Jo, të jë venë që ju të dhujemi të dashur. Jo, të lutem, nuk doja thuash ti këtë gjë. Sepse ne jemi shok. Digjo, a di qa të t'bojnë ty? Të tregoj një prallë të bukur? Po ikë more ikë, se s'ka mosh për pla, për pla. Për pla. Për prallë? Pa. Pa. Digjo, të lutem mos i thuaj. Dua akullore. Akullore? Pa. Akullore, Genti? Po ku t'ja marrë akullore në orën 3 natës unë akullore nëse? Jep i lek. Dhe gjatë keqen qaqi, urdhëro, shko blinja akullore. E, jo fara, ure, akullore. Akullore? Që është këtë 2000 lek? Êshtë pesimishe me keqen qaqi, urdhëro, jurë, 10. Jo, akullore, thash. Akullore, urdhëro, 20.000 lek. Dua edhe akullore edhe qokolat. Kam vetëm 500 euro, moj. Kjo, kjo, do ma kthesh kusurin? Po, po, më përqen kjo akulloria. Akulloria, po pse ku e blini akulloria? Në Dubai e blini akulloria që 500 euro, akulloria? Dhe gjokë të mos aro Albano dhe Juli. Të lutem, mos i thuaj, po ti e gënemi shok, ne lozi me kukulla bashk. Më ta marim vesh që jeni të dashuruar. Kush, una? Lojdi, i ke flitani, lojdi. Ik në shpi. Dhe gjokë këtu, dhe gjokë dhe ti Cubi. Doa që ka të rimelin që ketis do ma japësh nesër. Se ndrysha
Majmuni dhe Juli. Majmuni. Majmuni. Dëgjoj. E marrin vesh pastaj. Mirë, do t'ta japun nesër dimë. A do shkosh? Dëgjoj, të fala babit. Mirë, për të javë nuk do them gjë. Mirë, të keqen. Bravo. 500 euro në javë. Shumë mirë. Ti fitoke më shumë se deputetët. Deri iki tani. Ik Lojdi tani. A shet ç'më bëre më? A shet ç'më bëre? Pa ima. A di çash kjo? A di ta marrë vesh kjo? Gjithë dynja e gjithë bota. Jen Terezia po jo? Fuçi mos. Jo më fuçi fuçi jo më jo, jo më jo. Genti. Gjelëm vetëm. Okej, e gjelëm vetëm, po gjelëm, po ky pallat ka syë dhe vesh në çdo mur. Po tani. Pallati le të bëj punën vet, ne kemi punën tonë. Po ç'a për? Kujdes zemrën Genti. Do ikësh të flesh? Ik të flesh. Të fala babi kandilit. Pensionin, pensionin. Ma t'ja mjerë cubi. Shkon shpi, shkon shpi. O cubi, a mund t'a di qa do nga unë? Mund t'a di qa do nga unë? Njështë të genti dua vetëm pak dashuri. Dashuri? Njështë po, dhe mbi të gjitha kam në gojë. Ora është tre e natës. Ora është tre e natës. Përse që pëse t'a vetëm? Mbi supin tim. Pse, këtu e ke supin e? Dhe cubi ka filluar me avancën. Ka filluar me avancën. Ndërko, djemët kanë ardhur super tap. O cubi, të lutë. Po genti nuk e di se mendon që atas do vinin. Ora se jam i zën, jam i zën, jam i zën, jam i zën. Jam i zën, shkot në banjo, jam i zën, jam i zën. Jam i zën, shkot në banjo, jam i zën. Po genti, këtë putë, genti! Këtë putë! E zëm, bilo kapo! O Juli! O Juli! Porruhem, porruhem! Juli, porruhem! Dhe gjo këtu, kemi dy ashtu fjallë për ty. Një dit që bosh vjen, që unë që jam me ty. Gjithëm, ti je i njëri, Më falni, a mund të më lini vetëm se duat të studioj? Jo! Jo! Nuk të lini vetëm se një dit që bosh që vjen, që unë që jam me qyri! Hop, la la, hop, la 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 la! Ali flasim qik pira, ali flasim qik pira, gjatë! Mazjoni, mazjoni gjatë zvetanit pak, mazjoni nga qyri! Pira! Perën dhe shë bukurismë je, u për ty moj do! Për ca! O cubi, cubi, të lutem, cubi, ik në shpi, më lere atë. Qa po këtu bërë? U asë fiksova ti! U asë fiksova, qa po këtu se si kënë shpimoj? Po ti më temë, vëllu këtu më te! Ku të fëtë këtu bërë? Qo, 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 shpit, levis, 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 Më vjen... Oh, Albano! Se po bëja punë të shpis. Dashuri në që kam... Shërëzë... Oh, më bëzë... Sepse... Që bëtë të gjë? A mund të rrimi që? Hiq. Sepse si që ka thënë dhe populli... Yn? Në ditë që bosh që vjen... Që unë që jam me që... E ditë që koha s'kthehen... O, se në arave datë të këtë. Perën dhe... Genti, a mund të vishë të të bëjë një pytje? Pse jeni si traumati... Zuar? Jo, ma jo, jam shumë i qetë. Mirë, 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 me ndovë asë ishë traumatizuar. Shumë qetë. Që shbojët i dhe dhirë? Këtë i kripë! Vtekshë, vtekshë, vtisë. Genti! Nga mërë vëro! Mos erdi ui? Jo, në më qëne, në më qëne. Harova, harova të vë.
lakrat e njoma në frigorifer. Na bëjnë në dy lakra dhe ne. Më falë, i dashur Juli. Ore, se kushtë po prejtë makinë? I dashur Gendi, dhe një lajnë. Oh. Kisha vetëm dy gjera për të thënë nga zemra. Po. Shemën, ne asë njerë. Se kushtë po prejtë makinën, o Juli, ora alarmi makinës, o Juli. Nuk flasë më desat të vdes. O Gendi, kam të ditë që kam shqitur makinën. Se ku pëj bia alarmi makinën, makinën sa të pëj bia alarmi. Po, që ka të bërë, Shpejt! Tu më vërë! A kishte qefi për dashurit s'ka? Hajt! Zbrit! Zbrit! Hajt! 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 Sire, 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 Të pas ka dal një puçër në shpinë. Gjeti, po pse të pas ka dal dhe për para një puçër? Po bëjë prova për katedralin e Parisit. Kam rolin e Gungacit. Më falë, ose është ai që këndon? Terën deshe. Po dalë të marrë pak arë. Na i tregon që i këshokve të ashejmë se ke bërë prova. Na bëjtë ca prova, na bëjtë ca. Ha, prova. Na i bëjtë si Gungacin e Parisit. Po. Pasa na bëjtë si Gungacin e Durësit, e shë një aty. Bel, du zonve ta, du gjizedon, e gjë du bel. Po përpunoj rolin se nuk jam apun. Ta bëjnë Esmeraldën. Haj. Filali gjan gjan. Po dalë të, po dalë të, të bëjnë i shëtiha. Mire bëra unë si Izmini. Albano. Më falë Gjendi, mos do të ta shtrydhim atë puçrën? Jo, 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 se do shkoj ta shikoj në diktor. Haj. Atëherë unë mendoj një xhiro. E pas ke kap rolin mirë. Vetëm drejtoj andej se na i mbush shejtani. Djali, djali. E po, të të dalin puçrat e pumbertetit në pleqëris, kisha vetëm Gjendin pash. Edhe në ku, në shpatëll. Po, vetëm Gjendi dhe Piro Çakos i dalin. Gjendi ja udhë dhe kësaj rade. Ndërko, Quna, nuk jeni më tapë, jeni esëllë.